përse e fitoi Vangel Tafu në Himar, nga Roland Qafoku. Bashkia Himarës më në fund u shlirua nga kriza e tej zgjatur. Zgjedhjet e 4 gushtit nxorën fitues atje Vangel Tavën të Partisë Socialiste me 5022 vota, përballë Petro Gjikuris të koalicionit Bashk Fitojmë që mori 3545 vota. Tashmë ka kaluar një javë nga votimi dhe mund të bëhet një analizë më qetësisht për të gjitha arsyet pse fitoi kandidati socialist dhe pse humbi kandidati së djathtës. Po cilat janë arsyet e mëdha të fitores së Vangel Tavës? Së pari, Vangel Tavë fitoi sepse bashkimi i votave të forcave të djathta me PBDN-n solli një opinion masiv se është një nga gabimet më të mëdha që kanë bërë partitë e këtij koalicioni. Veçanërisht Partia Demokratike ka vendosur një gur kilometrik negativ në historinë 34 vjeçare që nuk e nderon atë. Mbështetja që i dha në fillim Fredi Beleri, duke e kthyer madje në kaos të saj, bëri që një pjesë e mirë e mbështetësve të saj të zhgënjehej. E njëjta gjë ndodhi edhe me kandidatin Petro Gjikuria, ndonse jo i formatit Fredi Belerit. Gjikuria gjithsesi ka patur rekorde në aktivitetin e tij në SBA, duke i mshuar platformës së fshehur antishqiptare së Vori e Pirit. Maza e njerëzve në Himar dhe fshatrat e saj nuk e përqafoi këtë mbështetje PD-s dhe si e tillë e braktisi atë. Rezultati me një diferencë prej 1477 votash tregon se jo vetëm peshori anoj kundër këtij koalicioni, por tregoi se çdo makinacion, bashkëpunim apo aleancë kësaj forme do të rezultojë pa mbështetje masive. Së dyti, Vangel Tavë fitoi sepse Partia Socialiste arriti ta gjejë atë si një kandidat potencial dhe me shanse të mëdha për të dalë fitues. Ndryshe nga zgjedhjet e 14 maj 2023, kur Edi Rama vendosi një kandidat që kishte mbështetje të ulët në popull. Vangel Tavë ishte jo vetëm një kandidat me kuota të larta në politikë, por edhe një profil i nivelit kombëtar dhe jo lokal. Ai kishte qenë ministri i shëndetësisë, kishte kryer disa herë betejë politike dhe kishte fituar disa herë gara elektorale duke u zgjedhur deputet në kuvend. Braktisja që i bëri PS-s dhe kalim me LSI-në dhe zgjedhja si deputet kanë treguar se Vangel Tavë ka qenë një rezervuar votash dhe ka patur për herë mbështetjen e popullit. E gjithë kjo CV politike e bëri shumë të vogël formatin politik të kundërshtarit të tij, Petro Gjikuria, që arritjen më të madhe në karrierë ishte misia me Vangel Tulen. Së treti, Vangel Tavë fitoi sepse Partia Demokratike nuk pati mbështetjen e duhur në publik. Kjo forcë politike vazhdon të lëngoj për 3 vjetësh me stallazesh që nuk po merr veten dhe marrveshja e fundit me Edi Ramën për listat e mbyllura ja uli edhe më shumë kuotat kësaj force politike. Edhe rezultati këtyre zgjedhjeve tregoi se ajo jo vetëm nuk po reformohet dhe nuk po demokratizohet, por ka krijuar perceptimin se do qëndrojë për një kohë të gjatë në opozitë. Së katërti, Vangel Tavë fitoi sepse nacionalizmi nuk është një kartë që të nxjerr fitues në Bashkinë e Himarës. Edhe pse vetë minoritar grek, në asnjë rast e rrethan, Tavë nuk ka mbështetur nacionalizmin ekstrem grek. Fitoria e tij e thellë tregoi se çdo tentativë për të përdorur këtë kartë do të dështojë edhe tashmë ajo i përket së kaluarës dhe nxjerr fiasko çdo që synon ta aplikojë. Së pesti, Vangel Tavë fitoi sepse kampi kundërshtar nuk bëri fushatën e duhur në Himar. Nëse do ndiqje fushatën elektorale, shikonim kudo Vangel Tavën dhe diku edhe Petro Gjikurin. Gjatë atyre ditëve do shikoje shumë eksponent të PS-s dhe do shikoje vetëm tek tuk në një eksponent të PD-s. Do shikoje takime masive në terren të Tavës dhe do shikoje në televizor disa takime të lodhura të Petro Gjikuris dhe në një deklarat nga selia e PD-s në formë paralajmërimi se Edi Rama planifikon të vithte votat. Së gjashti, Vangel Tavë fitoi sepse PBDN-ja nuk është më një forcë politike në kuptimin e plot të fjalës. Mjafton të hedhësh syt në historinë e vjetër të kësaj partie për të kuptuar potencialin e ulët politik. Nuk bëhet fjalë që të krahasosh potencialin e kësaj partie të 10, 20 apo 30 viteve të shkuara me atë aktualin. Nga dikur që përcaktonte deri nga doanonte pushtetit dhe situata aktuale, për të cilin mund të themi se përfaqësohet vetëm nga Vangel Dule, që ka pronësuar postin e kryetarit dhe një grup shumë i vogël personazhesh që të vetmi në aktivitet politik kanë dalin në televizor. Kësaj partie i mungojnë strukturat e mirëfillta. I mungojnë aktivitetet e mirëfillta politike dhe i mungon dhe motivi zyrtar për të drejtat e njerëzit për të cilin u krijua 33 vjet më parë. Së shtati, Vangel Tavë fitoi sepse ndërhyrja e Greqisë në zgjedhjet në minoritetin grek në Shqipëri e dëmton më shumë se sa e ndihmon këtë komunitet. Rregulli i përhershëm me autobuzat të mbushur me votues kundrejt pagesave falas për ditën e votimeve nuk mjaftoi të ndikonte rezultat. Edhe vetë minoritarët e kanë kuptuar se mbështetja e një kandidati ditën e votimit duke u thuar të organizuar me autobus nuk pi më ujë. Së teti, Vangel Tavë fitoi sepse problemi i pronave në Himar nuk është një çështje politike, por juridike, dhe zgjidhet vetëm me institucione shtetërore dhe jo me deklarata hidh dhe prit. Sigurisht që edhe kjo çështje kërkon një vullnet politik, por opozita nuk ka dhënë asnjë opsion të saj në këtë drejtim. Do kalojnë vite dhe situata për këtë çështje do marr rrugë për të zgjidhur, dhe të gjithë do kuptojnë se janë gjykatat dhe jo partitë politike që vendosin për pronat. Së nënti, Vangel Tavë fitoi sepse Partia Socialiste tregoi edhe një herë se ka makinerinë më të mirë elektorale. Ankesa e PD-s se PS vodhi zgjedhjet ishte një version i lodhur i çdo humbje të mëparshme të kësaj partie. Nuk i shkon dhe nuk i duhet më PD-s të justifikim se PS vjet dhe se PD nuk humbet.
Pyetja e madhe është, a thot dikush në PD se kanë humbur dhe se fajin e ka vetëm PD? Se dhjeti, Vangel Tavo fitoj sepse masifisht media nuk e mbështeti kandidatin Petro Gjikuria. Duhet një përshëndetje e madhe për ata gazetar, analizë dhe drejtues të medias që nuk u bën palë me ata që mbështesin deri platformën antikomtare. Duhen përshëndetur ata gazetar dhe analizë që nuk u blen dhe nuk u shiten të qarqet greke që kanë synime të tjera në Shqipëri. Ata pak që u shiten dhe u blen, janë faqe e zeze medias, për edhe gjithë kompetë.